Normaliteti u kthye në mesditë në stacionin autobusëve në Prishtinë. Për këtë, edhe udhëtarët vazhduan rrugën drejt destinacioneve të tyre. Por gjendje tjetër ishte këtu mëngjesin e së martës. Kjo pasi një alarm për bombë i solli këtu forca të shumta policore. Por e gjithë situata përfundoi shumë shpejt. Alarmi për mjeshpërthyes mëngjesin e së martës rezultoi të jetë përsëri i rrem. Për këtë, edhe ekipet policore janë larguar nga stacioni autobusëve këtu në Prishtinë. Pavarësisht kësaj, qytetarët thonë se nuk ndihen të rrezikuar. Nuk kam dëgju, edhe nuk frigohem as pak prej raste të tilla, sepse vetëm se Zoti e din, Allah e din, ku e japim, ku e përfundojmë jetën, edhe çfarë sebepi, çfarë shkaku paraqitet. Se alarmi sërish doli i rrajshëm e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Informata është trajtuar nga ana e policisë, pas kontrolleve të kryera nga njësitet kompetente, nuk është gjetë asgjë dyshimt. Hetuesit policor në koordinim me prokurorin e shtetit kanë filluar punën për zbardhjen e të gjitha rrethanave që ndërlidhen me këtë rast, i cili është cilësuar si lajmërim i rrajshëm. E njohësit e sigurisë thonë se rastet e tilla duhet të merren seriozisht. Opinion nuk duhet të jetë i shqetësuar për këtë, nga se këto ndodhin gjithandej, ndodhin edhe kërcënimet, edhe për shkolla, edhe ndodhin për objektet publike, infrastrukturën kritike, vende tjera. Por gjithsesi çdo herë do të marr çdo kërcënim do të marr si seriozisht në çështje, më për shkak të mundësive dëmeve në njerëz, mjete materiale edhe dëme të tjera kolaterale që mund të ndodhin nga një shpërthim i mundshëm. Ndryshe, ky është alarmi i dytë për mjeshpërthyes në stacionin e autobusëve në Prishtinë brenda pak ditësh.